mundësi një shqiptar me kap gjarprin ma helmus në Europë, që është vipera. Viperka, gjepni ma helmus. Që? Ky është gjarpni ma helmus që flitet në Evropë. Është gjarpën shumë i rrezikshëm, domethënë ky është viperka. Dhomët e tina janë vdekjeprus. Për mua është i veçantë, për tjerët është shumë keq edhe i rrezikshëm. Unë e kapi sikur me kap një mull. Unë e kapi edhe helmus edhe çfarë do gjepni të ekziston, unë nuk i tremna. Ky është nuk është gjarpën që është helmus. Tash normal se njerëzit kanë fobi ndaj, por nuk është gjarpën helmus, po është shumë i bukur. Që sa i bukur është ta. Jo, më këto koma gjithçka. Fillon ka herë vetit nuk jam normal. Është shumë i mirë. Për si i du dikush i ka irë edhe i ka fobi, thët, që shpi thët bukuria. Për mund këta ka një dizajn veçantë veç Zoti që ja ka krijuar. Sot gjarpna i kiti krejt sot. Qëtash për momentin i kam 4. A ki na i gjarpën që ki qef nështë ta me pos në koleksionin tënë? Edhe kuabër me pos, s'kisha dati të gjë. Kom qef pak dhen, kom kualt, kom qenë, kom pluma, kom pula, pauna, kom shumë sanet interesante, sikur i kom pas. Edhe i moj këtu vishë për qeftenin. Hajde, shakije, shakije, shkakije. Që këto dje ko morë, edhe qa që koni i egrë sa s'ka, po sot për shivet puna tine, që i nërë më në vizitu, më në po, që ka si milje, pu valoj një mil. Kjo është deltare i lirë dhe është shumë i bukur. Kom racat ndryshme, kom qene, kom kangal, kom deltare i lirë, kom shumë racat, dhe më thonë, që kom edhe pluma, pula, paloj, shota, edhe shumë qka tjetër. Po pluma zakonisht ku moj të na herë shumë edhe i kam pasion plumat. Se këta e në pluma garusje në postjerë. Që unë himrena dhe marrë një plumë për me e kalëzu mangat këse i race për shambull. Kjo është shumë një plumë i mirë. Është thirët plumë postjerë. Zakonisht kjo një këqyret në disa pjesë trupit. Zakonisht një këqyret edhe sëjt. E mora që të plumë. Kjo është themen, racë. Që e ka plumov tonë, plumov gjakos, kërë mos më gjakos, edhe kjo është ma veçantë, po është super veçantë. O sa i mirë. Që e vlerësojmë edhe njerë, e na qujmë këto topalejk. Do më thonë topalejk, në gjakoj i thojmë për shkak që sajnej. Po besoj u i kun Trump e keni post të cilin rrjetet sociale në për intervistat shumë ta kombëtare, por edhe ato ndërkombëtare. Unë sot ka morë me taku edhe me po prej sofërmi, edhe për ata që nuk e din kush është ujku Trump ose ndryshe Hysni Rexhaj, sot kina me zhvillu një intervist me ta me njoft ma shumë prej sofërmi, edhe me po si që shko mundësi një shqiptar me kap gjarprin ma helmus në Europë, që është vipera, pa dorza, pa kur gjo dhe me na demonstru live edhe me na tregu se qysh më mbrojt prej tynev. Fillimisht du me të falenderu shumë që e ke pranu ftesën, se e di që nuk i të dojnë ma as një intervista as kur gjo, po qatë boni me na thonë po? Unë e mas pare të falenderoj për gjithë shka, edhe të respektoj për punën që e bënd, si ti si shumë tjerë, unë e të kom përcjell disa shajk i bënë për shumë vende dhe kom pas edhe një knajsi dhe i dëshirë edhe me ty me realizu një edhe për atë arsye. Falenderoj prej zemrës se e di që i ke lënë pak këto intervistat e lodh pak, po seriozisht falenderojmë shumë që pranove me bisedu. Faleminderit për gjithë shka. Po gati thuja se jem dal pak si në formë gjysë penzioni. Gjysë penzioni, po se une nuk kom nevojë me fol shumë për këtë drejtim, pse se e dim shumë media që kanë folë dhe që kanë vepru, që kanë bo për mua, se që kanë bone për shembull për këtë vendin tem, po kështu s'pe folim atje, për pjallojmë gjithçka me kohën. Unë po du njëherë me të pyet sa vjet i ke bo? Une 10 kom bo shumë, po folë Zotit 10 për mua jenë vish numra, se tash e kom bo një mosh bukur, më 60 vish e kapa, po Zoti
është nelt edhe e kom një që më thonë një shnet shumë të mirë, e kom një energji jashtëzakonshme për shkak që tash me këto vjet nuk e beson kërkushit që unë i kom edhe shka muj me veprua. Se jem një njeri aktiv non-stop edhe kjo është vis falë Zotit, vis falë Zotit. Ty me i pas 60 vjetë dhe me u duk, do me thonë, unë e ma shumë se 40 vjetë si kisha jo. Falinderit për gjithçka, unë e jem morë si fëmijë gjithë me këtu krijesa dhe sham kanë bo për më smullin ato shka po thuti, jenë krijesa në përgjithësi. Mas por është Zoti, të jenë krijesat. Pse se unë jem morë me këtu edhe e kom hub krejt, do me thonë gjithë një sen shka është negativ. Jem morë vis me këto shka është pozitive, e kom një lumëtëri, një knajsi, folë Zotit shneta familjen si mollë, edhe që kjo është knajsia e me ma modhja. Ujku Trump, apo më tregon ti mu pse kë emër, që shka linë kë emër? Njojnë ashta, e di që të njojnë krejt, po nëse dikujt i ka ik rastisht, edhe shë këtë intervist për herë të parë. Ujku Trump është shumë interesant se kur e kom bo këtë emën si Ujku Trump, unë i kom pas në të kohë disa ujë që dhe delsha me shëtit natyrë me ta dhe ka lësha në disa pjesë anajnej që ky ujku që e ka tash emnin Ujku Trump o konë pak ma i lazdruni dhe në të kohë pat zgjedhe dhe presidenti i Amerikë, Donald Trump edhe shko e bune një farloj analizë dhe këshyra anajnej e pas që një emën i tilë nuk e një losë një emën një presidenti, për shembull një vendi ose një diçka. Edhe e mora edhe janë gjita atë emën edhe ka u ktheva te poshta anëne kur shkova e bone një postim. Në faqen temën që e kam anëne edhe pishosi boni bum edhe krejt rrjetet çka janë sociale tani edhe anëj gazetarë të ndryshëm edhe pik shumë vende të tjera. Edhe të botës, edhe dita se është diçka, po më të rrejt nuk të rrejt, pse se unë e kallëzoj vërtetën ose nuk bëj gënjeshtra. Fesha mundet me pasun është në nejsan se e kom bo kita nëjne, po kur ishisha se shumica e në favor të emin, e disha se nuk është dishka keqe, edhe pe asajne ka dal dole, të një bune njofën në gjitha vendet botnjore. Në gjitha vendet e botës, jeni ambasador shumë i madh i Kosovës në krejt botën, edhe ke dhënë intervista qatë shumë so që krejt media të qoftë ato edhe nështë edhe ato ruse edhe ato serbe kanë shkru për emrin tënë. Qysh një është ti sot që të nje e gjithë bota, të thëmë? Unë për veti jem krenar, mos pori që jem shqiptar. Pse se dhe në shqiptarët e kem talentin, veçant për botën, kem edhe një kulturë dhe respekt jemi. Edhe na si shqiptar një vend shumë i vogël, na me manit botën është shumë interesanta, po këto është mërkulli që Zotin e ka kriju në këtë vend, pse se Kosova është zemra këtë botës. Një vend shumë i vogël, po me... Po zemra këtë botës, tash me e bo një analizë, kalzej edhe kupton pse po thomë zemra këtë botës. Se trupi njerive të që ky, njerive ka zemrën e vogël, edhe zemra është kryesore. A është qështu? Edhe në Kosova jem qështu. Jem të vogël, po kem... Zemra këtë botës, se talentat e veçant jenë në këtë vend, edhe i shërbejnë botës. Kjo është arsyeja. Ujku Trump po më tregon ti që përveç ujqërve që i ke pas, ti ki edhe do dele këtu për qef, apo më tregon raportin tënë me këtu dele? Une... i ki do me thonë ma, i mon për qefi po dhe... Une moj, këtu dele jenë racat të ndryshme. Jenë racat të ndryshme, jo që une për du me thonë, si për shembull anaj se une disha do me thonë dele, se dele ka në Kosovë të lifare. Po këtu jenë një rac pak me veçant, një rac është që une e kom nëzërë pak më ndryshe, a bëshet se tash edhe nëzërë tutën. Po edhe njerës edhe anajnë e se kur është një njeri tjetër, e merën vismi i person në këtë vend këtu mujnë me pas pak fobia, e kupton? Çdo një krijes është qashtu, po jenë dhenë të mira, kom qef pak dhenë, kom kualt, kom qenë, kom pluma, kom pula, pauna, kom shumë sanet interesante, sikur i kom pas, edhe i moj këtu visë për qef temin. Ki edhe shumë sanet të rrezikshme. Edhe sanet të rrezikshme, tash edhe gjatë pizza e kja nëjnej, edhe une ja kom kushtu krejt jetën, do më thonë ty në nëjnej, po falë Zotit e më na gjej shumë bukur. Hysni, qa po më tregon diçka për delet, diçka të veçantë, qysh i përshkruan ti në ashta delet? Po delja është me një fjali që e kanë thonë për parë, tash për thonë nga gjunë që kanë thonë për parë, se është e bekume për një shtëpi familjare.
pse se kanë pas përfitimi prej saj shumë, kanë pas bereqetin të ndryshëm shumë. Atin pe deleva fjala. Tash fol zotit kanë talent dhe i kanë shumë të bukura, të veçanta, të lifarace ka, më pse se na zgjenuam gjithçka tash. Shka s'ka edhe në vendin tonë. Nuk mundet më thonë për shembull unë e kam ato kur tjetri e ka mashti edhe ai. Ose unë nuk mund më thonë se unë i kam qëtu e s'ka se kanë edhe tjerë. Po qëtu shka i kam. Amo qa du me full me siguri, nështë dele kanë krejt, krejt edhe qanë kanë krejt, mace kanë krejt, shpez, po gjarp në s'ko kërkuj. Po kjo është qërë ngëm tashti, mu veçantu, mashti veçantu në pak për shkak që këtu, unë apet duhet me anene i kom pas pasion, po këtu jenë edhe një dhundi folë zotit. Se mësë më kone edhe që kjo, unë nuk, mashti s'kisha mujtë edhe krejt që tu sanë bash me anene, se unë tashti nuk po mujtë me thonë që unë jë mund, se unë jë mund është bisë zotin e alta dikushim falë. Për tu ke ka shumë gjithçka. Për tu ke ka gjithçka, nuk thëmë kur se unë jë mund, për shkak që tu ka gjithçka. Po, unë i alon, shka i alon, mu i mi alon, gjithçka mundet mu vlerësu në bazë punë. Hysne edhe fakti që je vlerësu edhe shkrum krejt bota për ty, do të thëtë që nuk je veçantë veç për vendin tonë, po për krejt bota. Falimderit për këto. Po, falimderit për këtë punë, unë apet po të thëmë edhe do të thëmë apet se unë jëm krenar shumë për punën që kom bo për një vend temin, si është Kosova, edhe s'po disha më shtu ma te për puna ka kallëzuar rezultatin. Se çdo një njeri me punë ka zënë rezultate. Me gojë na kallëzojmë shumë, po kur s'ki fakte pa javën është. Dush me pa punën. Apo më tregon atje çka ki, edhe tregon pak edhe për lidhjen që e ki me çanta, po. Me çantë, me krejt. Tash unë kam në raca, kam raca të ndryshme, kam qene, kam kangall, kam deltori lirë, kam shumë raca, domethënë. Po që ky si është që të qe, këto kom marrë dje me një vend, për shkak që është qenë pak i rrezikshëm ashtu u flit, edhe une shkat folit pecek edhe njerë, kom me dëshmi, edhe më kanë thonë mua, po vjen me marrë për shkak që nuk po dojmë është faqë rrezik në familja, ata se kanë fëmija ndajnë edhe, unë ju kom bërgjit që kom thonë po, është shumë qenë i mirë, jem shku edhe kom marrë, edhe do më thonë mas një ore e kom fitu një misi fill. Desa kom prunë, kom bo një orë me, për unë po si kom shu e kom bo një misi me ta shumë tafër që kjo të regon rezultat, ku ja kom qu pronjorit edhe ajo me të pa koment ka thonë së është të mundshme, po sytë për e kalëzujnë si është të vërtet. Aja ka dënë, së është të mundshme, ma të mendimin e tine, po sytja kanë kalëzuj të vërtetën se e pas e bon atë punë. është një qenë shumë i mirë, po detore lirë, po dje e ko marë. Hajde, edhe është shumë i qetë, tash nuk bën zhurma që kush ka bo atje. Se atje ka bo zhurma shumë loja kur ka po njerës që kanë qërkullu nuk pje e pjemen tash ati vendit edhe ku konë prezent, po ka bo shumë zhurma të loja. Ka lje shumë, ka bo zhurma pa lidhe, nëjne. Po shive, nga t'ju kena afru, po është shumë i qetë. Tash dush me kuptu që atë fjallën shka folja ma herë. Dishtë një sen, kur vjen të one, është ndryshe. është ndryshe, pse se une apet peceke, se nashti po mbje shumë edhe njerës të ne di që mundet më thone e kush pse anë e kënene, po unë nuk lodhën se unë e këshu i punën teme, se si më ka i bëj kërkuj kur qo, po unë jem falendru ndaj Zotit. Shkurt. Nave që e bën këtë puna, kena me full pak edhe për sfidat edhe për to, po atje që a ki? Edhe atje është një qenë, edhe ai qenë ka ardhë, edhe ardhë këtu. E kanë shu dikush në qitë pjesë, e u kon i vogël, e kom rrit, nisi me u bu pak i ashpër, për shembull me le, unë nuk kom qef mi trazu këtu që janë banjort, edhe e lidhi në pramje, natën është i lirë, për shkak që në këtë pjesë ka dhe ujë shumë, edhe ka se kom pas një pasuj që atje kanë hongër ma herë një dele, po a ka shkru zote për me hongër, sa nësë bëma e punë, se dhaja ka riskin e vetë, është kështu. Na nuk muj me thonë valla pebon edhe, pse se zdo një e ka ato që aja ka kryu i mali zot. Hajde të rumë, hajde, shakije, shakije, që këto dje ko morë, edhe qa që koni i egrë sa s'ka, po sot po shivet punë atine, që. Do më thonë, është i knoqen që është këtë tonë, edhe këtë është mas një kohë mi jabon një video, për shembull është krejt ndryshe. Pse se e leo më kohë, nuk foli për shka, po krejt ka më kohë ndryshe. Gjithçka ka më po shumë ma bukur. Po duket shumë i qetë edhe pse nasi pa njëf shumë këtu. Është shumë i qetë edhe nuk bën më zhurma, për shkak që... Po me mos me konë ti këtu, a do të muru për lirisht,
lirisht unë po të thomë, mos më konë ky le. Edhe bën zhurma, edhe lirisht mund më ta jap adresën, shko te ai pronorin nëse unë po bëj gënjeshtra, edhe vetë çka ka reagu ky qen kur kallxon ai ti ke më bofasue. Po, ai plum na për ton. Çe. Haj. Do me thonë prej një bishe tegër edhe agresive, e ke kthy me një qen shumë qetë. Ky është qen i mirë, qen i veçantë edhe unë e ko marrë për me e kish përdorur se ai pronori ka mujt më jep dikujt tjetër edhe kanë mujt tani mi bën ndaj lëndeme ndaj diçka se kur s'mundesh më u marrë në mënyrë paqësore tani e po bojnë edhe dhunë se unë i kuptoj sandet, po tonë nuk ndodh. Kjo se e kam ato temën edhe që është i qetë. Po rën mirë, a ç'është? Që i norë më na vizitu, më na po, çka si Emili. Fu valoj një Emil. Ai Emil. Që. Ky është deltari i lirë dhe është shumë i bukur. Besni, unë i du shumë kafsh, do me thonë gjdo kryes përveç gjarpnave, i du do me thonë shumë se cila ka atë rullin e vetë, për thëmë kështu, qoftë në ekosistemin e natyres e në gjithë shka. Fakti që kam lexuar është për tu e di që kafsha e vren energjinë e njerit. Do me thonë me to s'munësh me komuniku. Është vërtet. Është vërtet se edhe krijesat i kanë ato tipar të veta, instinkt e veta, edhe krejt ato edhe në bazë asaj në shkape thuti, këta mujnë me edhe me reaguar, po këta e kuptojnë se unë jem një njeri që ja u bojnë vishë edhe ja u du të mirën, edhe mundona me bo të mirën, për këtu krijesa në përgjithësi, ma që sa kom mundësi. Unë e kallxova ma herët, e kom gjetë një qenë rast kangalle me një pjesë atje që e kanë gjujt edhe o koni i blokun tropin e mron i paleveshëm. Edhe unë e kom marrë dhe e kom pru këtu, unë me atë aftësinë që e kom shëru edhe e kom. Tashti nuk e kom postu që bukur do ditë për shkak se po më teken shumë shit ma kjo, unë nuk i bëjnë ato sene në shumicën, pëse se kur jenë disa sene matrolla i maj edhe nuk ka parë që mundën ma bagua për shembull. Se edhe kom edhe një kali mrena, ja lëjmë storës tjetër, e reklamujmë edhe atë kali, ai për mua është gjithçka. Pse se kom bo shumë çka edhe me atë kali, jenë postimet ma parë në faqe, do më thonë, jenë dësenet veçanta për mua se nuk ka parë që i pagunë. Pse se kur me kuptu tash pana këtu vite, me lon familjen për masë, me ja u kushtu, ty në krijesat do më thonë një ka të madhe. Qaj që e kupton. Se nuk mund është ti më konë për shembull marakli, sot e ki ble gjithë sen edhe sot më thonë se unë jem gjithçka për këtë sen. Dush më pas pak ma të fjallën popullore, një farë procedurës punë bukur të gatë. Edhe duhet me i dosht, edhe duhet me pas në është atë. Ta në senet aty tani, kur është aja procedurë në këtë senet, nëse e bënë ti qatë procedurë shumë të gatë, ti e ki pas një dashnin ndaj ty në krijesa. Se dashnia nuk fituat prej ditë. Dush më koni lindën për këtë zanat. E kupton, dush më koni lindën. Bisni, kur e ke kuptu që i je, do me thonë, për këtë punë? E ki një për thonë një mini karp zoologjik, do me thonë, këto, po kur e ke kuptu, kur ka linë është ajo dëshira? Sot i ki 60 vjetë, apo? Po. Edhe që so ku mirësh me këtë? Unë e pej moshës 5 vjeçare. Unë e kom cek në për shumë media dhe në për postime, jem konë shumë i vogël kur ja kom nisë moshën 5 vjeçare. Peja asaj moshe, deri në ditën e sotit jemi i pandan. Me këtu krijesa edhe kom shtektu deri në këtë, po i pandan. Do më thonë i pandan. Ka të zohë dhe ma herët, dush më koni i lindën, edhe du të më ta dhone dhe zoti pak, se pa ta jep nuk banë. Pa ta jep ajnal. Ja, qëre, është një fjallë popullore, kur ta jep ajnal, ta por... Ja, mujnë me këshyrë, unë apet po thamë. Unë nuk jem unë kom qef në Kosovë me pas shumë njerëz që janë edhe shumë ma shumë se une. Shumë ma shumë se une, edhe ma anajne, me pas çdo një sen të bukur që e kem në vendin tonë, e në për çdo një vend. Ka dash zoti, jenë ka bon këtë sen, se këtë maraklit, për shembull kanë senet veçanta tashti. Si dhen, si kual, si qen, si gjithçka të bukur. E kjo është kënaqësi, se një vend i vogël, me pas këtë kapacitet me këtu sene të malë është e veçantë. Ti djemë të regove që e ke marrë me përk, që është një prej gjarprenjve ma të rrezikshëm Kosovë.
gjarpni ma helmuz dhe më thonë Kosovë. Ku e more, qaj bona, a ki këto, a mundësh me nga... Jo, e kam ato se sot mu më ka thirë që një 30 një familje që ka probleme me këto edhe është komuna e Malishevës. Me vipera, në po? Po me viperka, ose një perka, ose me një fjallë hundaraci. Më kanë thirë që 32 kanë problem që e kanë po edhe aty në atë pjesë kanë lujtë fëmija shumë për para edhe e kanë po disa herë edhe mu ma dërgun. Edhe kur ma dërgun mu e më thanë i thashune sot nuk po mujnë, nesër isha në zonën pëse se tash unë nuk po mujnë në të naonë më shku se i vetëm për shumë sane. Edhe thash po që ditë edhe shkoa, kur shkoa, kjo shumë është interesant, ti e shemull par dje, më shku në tash edhe me më prejta është e veçantë. Shkova, sot shkova për një boll, ty e kontrolu pjesën, edhe e pava këto. Qaq shumë letë, qaq shumë letë e kom tërhek se edhe për njëri është befasue. Aty jasej shpije. Edhe mora e pata i pickim të vogël qëtu, disa shife t'i grim. Po, viperka që qëtu e din edhe ata, po, e më pickoj pak, me e grim temperaturë, po, apet, falë zotit, jem mirë, jem si volla, se jo, apo më sheni, jem mirë. Edhe mund është liresh me të vetë, një mjek dikun që më ka eb një dishka ndim, jo. Jem orë ka daldole, pak temperaturë, pak anene, erdha, pushova pak, më thërë t'ju edhe, erdha në detë të ceki me e bojë realizimin. Opa, që? Kjo e viperka? Kjo është me brinj. Kjo e viperka. Viperka, gjepni ma helmus. Që? Pra, do më thonë, nuk janë të dhe po njerëzit, një njeri të rëndëm, një njeri normal, po një njeri shumë të veçan që e ka kafshu, do më thonë një prej gjarpnave ma helmus që gjendet në Kosovë, po edhe në botë, që është vipera, edhe po thu, as nuk shkova të mirë, po më kapi pak temperatura, pe bërë të gjokët. Kjo është era e 4, më zbonë të rrenë, kjo jo se gjerpnit. Se gjerpnit më kanë kafshu mu me 100 herë. Po që kjo është e 4 ose e 5, rëndë më zbonë. Që shpe bënë ka që... Edhe, e di është postimi që më ka honë qitë fshat që tu që atje i thujnë të vorët që i kanë këtu në Bordosona dhe kjo pjesë kënejnej. Jem shku me vërta gazet edhe anejnej edhe kom gjithë një minë malë me e kapë. Ty e kapë, më ka kapë në dorë, jenë prezent gjinja, më ka qitë pak gjak, pak e shkuptime anejnej, po falë zotit mirë si molla. Mongër edhe kjo, ka daldole, nuk ja u bona panik familjes, aty se kënë se të është mi thonë mongër, në jenë keq. Familja, edhe bojnë shtres, bojnë amajne, nuk ju bona as panika, për shkak që kishë edhe thmi, e kryva, hypa në kera amajne, është pickimi vogël, për mund së shkurgjon kjo. Për dikon, është vdekje pruse, se ky gjerpën është vdekje pruse, kuptuam. Qa do më thonë vdekje pruse. Edhe shka është ma mira, jam si molla. Shqyqyr që je mirë edhe po te për i veçantë, falinderit. Edhe ta ka dhonë zoti, pe thëmë kështu. Po dishta me të pytë se më lindi një pytja për mende familjen. Atë kanë bështet familja, a u tut në herë se ti do me thonë sot e ujqit, sot e gjarpërenjë. Që, familja të në herët e kanë një farloj me një fjale kasaveti që njëse mas njëse mundu më mduhet dishka e keqe. Për shkak se kjo punë që e bojën është kjo punë me rrezik. Se kur merresh me krijesat të egra në fjallë, është punë shumë e rrezikshme. Nuk thomë se s'ka pasoja, nuk thomë se s'kom pas lëndime gjatë krejt kësaj karriere, se unë i kom postu bukur shumë, ka dhe lëndime serioze, ka mundet me pas lëndimi edhe vdekje pruse. Cila o konë lëndimi ma serios që në është ta moni prej? Lëndimi o konë serios kur mu më ka pa dëmtuen një ujkë, që jem shku me menagjue në fshatin Dujak edhe aty në qërë. Unë e ceka dhe ma herët na e bojmë një sanë shumë të keqe. Kur viju në me ta kry një punë, ti duesh me i përmboj që tu shka të thomone. Edhe aty a i kishtë lejnru njerëz, ishin arë njerëz, pitan lanë ishë borë zhurë me modhe edhe tash a i murë fobi ujku. Edhe pe i fobis të modhe, se unë kur e kapi nuk livrit. Jenë me postime, sikur në fshatin Stredz, sikur Anej Kagjiloni, edhe në shumë vendet e tjera që e kapi pa asë një problem, edhe nuk liviz. Edhe shka është ma prezente, është kur e kom menagjue
Luk Banor, ku jenë trupat mbrojtëse të Kosovës, aty në pistën e tyne, edhe ajo është me dëshmijen ku jem shkuar kom kap, edhe kom ciceruar se spigu ushtarve, shka duhet me vepru në këtu krijesa kur hasme tu se kanë naj dishka. Po kur e kapa në ty e ecë me shtim kërë, me qu një vend tjetër, jo, për skatën e urxu një farloj, ta qujmë si kazane të pësinje edhe buni një zhurmë shumë modhe, edhe aj livriti edhe më kapin kitë pjesë, është kje shenj këtu, edhe keni lëndim serios për mu, po unë nuk e në shova. Se në shoj, pëse se e përballoj edhe dhe imten, edhe po ja kom këtu, bile është edhe që kom menagju edhe të mjeki, më ka kafshu këtu edhe u dalë këtu dhomi. Unë për të amajne, po, lëndoj, po nuk është problem, edhe apet ku mbëllu mos andaj edhe po nëj apet. Ose kom problem. Tani këta tani gjormi që është vdekje prusit, po dalim në vdekje, edhe kjo më ka kafshu disa herë, bilin një herë e kom pas jetën shumë në rrezik për shkak se krejt ajo pjesë kam ka hongër ai, e kom pas zë. Pse se ai e bën në çat formë. Po jam gjallë fal Zotit. Apet po them jam gjallë. Edhe sot që më bafshoj jam gjallë. Derisa s'ka reagu deri në çet moment, peja sa ne, unë e di që jam një njerëz shumë i fortë dhe e falenderoj Zotin për këtë që ma bën këtë mundësi dhe këtë roje, që kur jenë në dorën e Zotit, po në pavëzvese. Unë nuk s'po të pës ma qysh ka mundësi, se qysh ka mundësi s'pedin kërkosh, po tu ma ka dhonë Zoti edhe, pa e ki qatë në përken. Po, edhe në përken e kom marë për shkak që, jo që e kom ditë që ne takuam në mos veti, po, nga këto sena jenë shumë interesante se, që, une nuk e, po thomë se Zoti të bën sprova të ndryshme. Për me ta kallxua dhe me kallxuat krejt shka, unë e viqemora, edhe tash me e bo prezent edhe me kallxuna shumë për ta. Edhe që tash ndërku unë e marrë e bi këtu dhe na e tregojmi shka mundet me vepru një perka. Okej, po da me na pru në përken. O kryje. Vipera, që është gjorë një majl mus në Kosovë, a na sulmanive se... Ja, kur ndurën të jemi një sigurt. Okej, hajde. Tash t'je vije. Do me thonë, këtu je me gjorëbnin ma helmus në Kosovë. Që kjo është gjorëbni ma helmus që flitet në Evropë. Jo në Kosovë, po në Evropë. është gjorëbën shumë i rrezikshëm, është ma i veçanti që ku ka dhe brinin, të shefni, që mund është me fokusue. Edhe këto kom hekë sot për aty, që ati veni, edhe po shihet që e ka konsumimin, që ka konsumu kë, hiq ma lërë që 2 ditë. Se ka ma lërë dje, ose për dje, ka qëtu që ka konsumu. Edhe kësë shka konsumon brejtës. Dhe më thonë është një gjepën për më po edhe shumë i bukur, se i ka dizajnin e veçantë. Mund është me fokusu ma nga atë, e ka një dizajn shumë të veçantë. Do më thonë, kjo është viperka, dhomët e tina janë vdekje prus. Që ku i ka dhomët, dhomët i ka në formë ta qujmë të amortizeri. Që. Do më thonë, kjo kur e shep edhe e ka kontaktin me pre, i qëtë dhomët edhe në shën helmin. Edhe kështu unë i bëj apel, gjithë qytetarëve në vendin tonë, kur shuajnë kësi gjarpit dhe ten kujdes. Pse kanë kujdes? Se kjo e ka dhe një aftësi tjetër. Kjo e ka një aftësi se nëse është që të qemë e ka aftësin deri në 2 metra mundet më u gjujtë për vendit më të gjujtë në trup. Edhe më shka këtu dome. Tjetra, e ka dhe një aftësi që e gjujnë për vendit helmin. Në bez, sikur në formë të gjomav që e gjujnë për saq të gjomav, e gjujnë ose sprej që e kanë policia sa ndene, e gjujnë edhe mundet me të pa lëndimin në synjë ose dikun në trupin tonë. Kështu dhe të kanë kujdes mos të ngacmojnë, edhe nëse e shohin ta lakojnë rrugën edhe të shkojnë një pjesë tjetër nëse s'janë shën, se kjo është një gjabën që nuk në shën rrugë shumë. Në qatë vend ku qëndrën ky bëhet si rreth me një fjallëve popullore edhe rrin në atë vend. Është një gjabën që nuk shihet shumë se e ka si natyra, si bari, po edhe... Po ti the që e gjun helmi, po. Ti tu e mboj që ta i tu ja blokuna ikona? Tash kjo e ka nervin e blokun. Nuk mundet me bëha si sena për shembull çka dëshon ky. Se nëse ky është më i lirë, mundet me të kafshua apet edhe me të bëha në një tjetër. Se që aty ty e kap në qoshe që me qit dhomin, e peshe kështu. Që se pja viti të goja. Që me qit dhomin që aty më ka kap këtu, që ku më ka kap. Se kryt ke poshtë edhe ma kapi bash gishtin aty, që ku kom s'ka. Që aty ma kapi, po, apet po thom jam mirë. Falenderoj. Këto ko marr aty e maj për shkak që
Edhe me konsumuj që s'me konsumon ato shka i moj edhe ata tjerë që konsumujnë. Unë ja di shka mi ushqy, edhe është një gjerpën, për mu është i veçantë, për tjerët është shumë i keq edhe i rrezikshëm. A për mu është shumë i bukur. I rrezikshëm sa dush, po ti the që do të mos me ndajt ofër, do me thonë nëse... Po unë të kadzova, se menaxhimi është i jemi. Është menaxhimi, unë e di me menaxhu dhe që tonë është problemi që nuk ki rrezik ti. As nuk shfaq rrezik kërkun derisa akoma në kështu. Pse se tash dush me pas edhe një guxim për me e bo këto. Unë guximin e kam veç pi Zotit. Edhe qa duhet me cek që mos me kop gjarpnin këtë... Jo, unë e kom thonë kërkush mos ta kop kur i gjarpin, pse se nëse s'din me menaxhu ka me pas pasoja. Se ai ty plet unë shoh se qesin qësishne, po të kallzojnë deri punin që e kanë kop. Çato kom qefun më po njerëz që shpe kapin. E ti që shek kop? Unë e kapi sikur me kap një mob. Që sot aty shihet edhe ajo bëfasu pa doza por gjë. Unë për hir të popullit, për hir gjithë që mbojnë komente të ndryshme, më kanë thonë kur mo pa dorza. Unë do ta bëj. Se po ta qef edhe këto që bojnë komente jo kapen në perken, se kapen në perken jo mundur, jo s'mundur, pi kap jo pa elmus janë. Unë e kapi edhe elmus edhe çfarë do gjep të ekziston, unë nuk i tremna. Opa, çe. Pi perka, gjepni ma elmus. Çe. Unë e bojnë këtë punë me shumë vullnet dhe dashuri që ma ka fal i madhi Zot. Edhe kry gjithçka për sa i përket finansana. Dhuntia është dhunti. Ta fali Zoti edhe s'ka kush ka thë tjetër. Zoti ta fal veç. Faleminderit. Pa besueshme mënyra që jetu ludhë me thonë me to. Hej, e dishta me të pyt, une edhe kë kolega jam që kina fobi prej gjarpë. Po. Qysh me hek na fobim prej gjarpë? Çdo një njeri të vjen te isni rejgje më kuon ka me fobi. Vetëm duhet më konë, qysh më thonë, pak si i fort, si ta qymë një fjallë besim me pas. Po. Edhe më besue, unë ta heki jo ty, po çdo një njeri edhe ki vetë më thonë ku shkavonë. Sikur shumë gazetarëve dhe njerëzve të tjerë. E dishta me të pytën e ty, pse do me thonë krejt njerë që a merren me kofsh shtojnë që nuk do të me pos fobi prej tyne, nuk do të mu tut prej kofshve, në këtë rast edhe prej gjarpnit. A e vren që po tutësh edhe të sulman, a që shkën kjo farë? Po qërë, se tash krijesa shumica e kuptojnë, edhe krijesat e kuptojnë, apo tutësh, s'po tutësh. E udon, e ceka dhe ma herët, është kjo e vërtet, po dhuntia ndryshe, kjo ndryshe. Ma keq është mu tut, s'dush mu tut. Ti normal që më në shumë rrugë po me bu panik jo. Po qysh mos më tut prej kësaj krijesës? Që më përdizohen një vizë Zoti që ka ditë mja bu kaq bukur, ha? Po shë një Zota që. Kjo është thirrët në gjuhën tash pe thonë shqip, gjarpën kishim thuaj një kallamuar që se rrinë para ndajnë, po nuk është gjarpën që është helmus. Tash normal se njerëzit kanë fobi ndajnë, po nuk është gjarpën helmus, po është shumë i bukur. Këto kom dhurat. O kon shumë i vogël, o rrit, është mirë. është shumë i bukur, shumë, e kom pas në emisione edhe të veçanta edhe në Shqipëri edhe në Kosovë dhe gjithë këto. Që sa i bukur është ta. Qysh thirret edhe një herë the? Korna sneg më duket thirret. Më duket tash po mos bëj gabime, korna sneg, çush e di unë më duket që kjo është. Se tash mund ma bëj një gabim, po unë kur e them më bëj një gabim duhet më pranu, po më duket se ç'ky jam ne. është shumë i mirë, se kom problemit. Edhe din se unë e ushqej, normal anajnë edhe e kupton që. Ti problem se po të me kopë vipere, që. Për këto se llogarit. Jo, më këto koma gjithçka. Shka kije? Shka e këtën? A u qëtësova, tash rënë që. Se tash, se mas pari ku erdhë pat fobi. Se edhe këtu krijesat e din. Se kur të ndrojnë për shembull vendin anajnë e kanë. Që tash që qëtësot, që sa i mirë. A është i veçantë? Qysh cili u kanë gjarpri i parë, i veçantë, i bukur kë ka bëll, po gjarpni i parë që ta ka hekat. Gjarpni i parë, jo, po e moj mend, gjarpni i parë u konë bolla. Bolla? Po, bolla.
jenë konë disa bolla, të një mas aty në konë një që si viper, ka konë shumë i rrezikshëm, ka jem konë ty kalu në për një vend malor me vllazën edhe me do shok, atër nuk e kena kuptu si o viperka, edhe e kum kapone, në atë kohë edhe kur e kum kapa anajnë, tash kur pi kuptoj sot, se qëfar gjermë një shka ka mujtë më mbo muë, pi thëm ka erë vetit nuk jem normal, vetit pi thëm nuk jem normal. Tash unë e vetit pi thëm, se tash nuk ka nevojë më thonë kërkush. E kë me qa ushqehet? Po zakonisht ta ushqehet me brejc. Do më thonë krejt me brejc? Me brejc, po unë nuk i ushqej me brejc për shkak për më konë ta ma të paq, edhe mos me pas virusa, për shembull, ose farsmuje të keqe, i ushqej me mish të shpenzve. E di tash mishin që e konsumojnë të shpenzve, e marë kur të vakti ja u bëj në ato copat e vogla sa mujnë me konsumu këta dhe jep edhe e kanë shnetën shumë të mirë. E kur thu që... E kam edhe një tjetër edhe më i bukur se kë. Nuk është helmus kë? Ja, s'është helmus. Do me thonë nuk të bën kur gjo? Ja, nuk të bën, bre, se njerëz tani thojnë jo ky anë, ky nuk të bën kur gjo. Ky nuk të bën kur gjo. Që kape ti çatje, kape. Kape bre. Po kape bre, mos u bë gazetar tash ju në bona për ty ti për mua duhet. Prek ja, viç prek e pak që. Prek e pak që. Preke. Që. A preke. Që tash kimë prek vet. Do me thonë hera por që po... Hera por, po... Gradualisht apo hek ka që e shka po thuti. A të binda për me e prej. Binde, se nuk e menova që muj me kopë, do me thonë. Unë ku të thonë që me prezencën që vinë njerës, komunikojnë me muë, unë jem që një që muj me të vinë ty, që nuk është qashtu që është mendohet. E u dënë për shumë krijesa. Pse? Se ti e pote edhe tha kur, sot nuk ko me e prej, ka s'ko me anajnej. Me kuën, do me thonë, më shtini me prejkë, se nuk po gudzoj kështë me... Që e lirisht që ti edhe duhen tjetër që tu që sa nëzbën që. Po të kuret... Hiq bre, ju bre, që. Zdi, do me thonë... Jëm djerësit prej tutës... Thuj pa koment, a? Pa koment. Po kjo është se, qëre. Unë nuk po du më e apet me thonë atonë që e bëjnë, se bëjnë vizë zoti bëjnë. Po nështë i muj me posë edhe shumë dishka edhe në trupin tem, po me jalojmë kohës. A ka orë dikush me të studiu ty, nuk e di, po më do këti për interesant njëra që sheki këtë... Nështë i me më studiu del dishka shumë. Kështu në të në jetë këmë thonë edhe thëmë pjallojmë kohës. Pjallojmë kohës. Gjithë shka du më jalojmë kohës. E kom përvue edhe disa mënyra, një aftësi temen, edhe kom një rezultat. Po se kom cek, edhe nuk e ceki. E kom rezultatin. Nështë një pjesë e din, po shumica se din, po nuk po du ma shumë e folj. Pse se gjithë shka duhet me jalon me punën. Kur e bën një punë ti, edhe ato ta vlerësoj njerëz. E shuajnë, a është e mirë, a është e keqe. Se nështë edhe që e vlerësoj, ti si gazetare, e bën edhe punën e mirë, po mundet më kone njeri që është gjelaz edhe e bën aton. Po nështë, unë i falendoj gjithë. Pa morë parasysh, si për mirë, si për keq, i falendoj gjithë. Unë jem që e person që edhe qatit keqit. Kom i doli ditë ndim. E qa po të komentojnë mas shumë të nashta diçka që të karon ty edhe po dënë me ju përgjigjë? Jo bre se qëra, unë nuk kam s'ka gale, nuk janë ali kërkush, gjithë kush e ka drejten e vetë. A din mi bu këtu sene, po nuk është e nërshme me e bo një koment ti kur nuk e njën një person. A e kupton? Kur nuk ja kupton punën edhe mundin e tine që e ka bëha, ose që e bën. Kur nuk ja kupton një dhëti që e ep zoti, ti për do me ja kondërshtua. Kjo është e pa tolerueshme. Që ke mund bre? Vetëm hen, krejt maraklish ka janë, që i ke prezentu ti, ose i ka prezentu dikush, ose kanë dishka. Një koment kes kur kuj që ja bëjnë. Pse? Gjithë kush e ka ato të vetën. As një njeri që e ka folë zoti, nuk është pa talent. Po nëse ti mundesh me e zbulu talentin që ta ka folë zoti. Është arritje e madhe nëse mundesh. Qaj që e zbulon, aja ka suksesin. Aj që se zbulon deri në atë kohë që e ka caktu zoti, ka më shku që ashtu që pa di shka ka në trupin e vetë. Se çdo një njeri, unë i betona, e ka një talent që ja ka kriju i madhe zot, që na duhet me falendërue. Po në mbi gjitha e falenderojmë që e kemë shnetën. E që talentin yt është do me thonë me kop gjarp në atë, e qoftë edhe ata. Po na duhet me konë krenor tonë bre, tonë duhet me konë krenor bre. Qëre, a di pse duhet me konë krenor? E ceka ma herët dhe pe ceki edhe prap.
na duhet me konë krenor për një tjetrin, me pas njerëz shumë a shumë edhe për këtë lami, edhe për lami të ndryshme, se i shërbejnë vendin tonë, familjes tonë, popullit tonë. Që kjo është kryesorja? Që kjo është ma e mira? I shërben edhe shtetit. Se unë jem edhe në shërbim, pse se unë kom disa postime andajnë që i kom dalë ndihmë policisë që më kanë kërkuar me ju dalë ndihmë dhe ju kom dalë ndihmë dhe ju dalë ndihmë. Edhe i falenderoj policinë e Kosovës, në përgjithësi edhe qeverisë. E çfarë ka kërkuar ndihmë nashta policia e Kosovës? Po më kanë kërkuar pse kanë ose që sa për shembull kanë pas një problem për shembull, nai qenë në vend, nai ujk në vend, nai kaprolli lëndu në vend, nai shipuni në vend, me sënë të ndryshme. Edhe me Shqiponia ke postu? O me qindra me mia jenë postuar në faqen time që i kom shëru dhe ja kom falë natyrës. Jo vetëm Shqiponia, edhe moca, vjedullaka, uq, edhe shumë çka tjetër. A ki na i qëllim nështë nesër pas nesër qa ki plan, e ke zbut ujkun, e ke zbut qanin e sharit, e ke zbut gjarpnin ma helmus në Europë, diçka qëllim që nështë ki qef me bërë? Jo, unë qëllimi jem edhe diçka shkam ka jetë mua, unë e kom cek edhe ma herë se unë kom pas qef të ma herët me kontribut në njëra të ndryshme për vendin tem. Po një pjesë e kontributit që kom pas dëshirë, ajo normal që mund ndërpreja për shkak se nuk kisha kapacitet ma tepër, nuk kisha mbështetje ma tepër, financiare edhe u duhet mund ndërprej. Që kjo mund ka zhgënjy, pse se kjo shkon gjithçka për vendin. A e ka kupton, gjithçka për vendin. Po nosht. Pse kur nuk po dojnë ndryshe, për shembull, ti duhesh mu pajtu me vendin. A është kështu as është? Ti s'kisha më bëma. Deshtës s'kisha më bëma shumë. A ki edhe na i gjarpën tjetër më the që e kam edhe një amon, është edhe me to me na prezentoj? Po edhe ato me bie, edhe që edhe ajo është i bukur, po një kom jalon mas një herë tjetër kur do të vish, ato kom jalon, ajo është i veçantë. Pse se ta premtoa në fillim edhe do jalojmë i kohës. Qëra, ti më ngu mua bën një foto të mirë edhe me pas ku, pra do më a do me ma dhona? Qëre, vish i minut ta bën kë edhe ta qënë që. Nëse ty vish ka më të këthy me pak di shka, une krejt që të pasëni ku më ta e ty. Se një më të mysmi. O, nuk des, bre, nuk des. Që, a bone? Gjësot më rejtë se kalaja, që. Qfar kalaja? Respekt edhe për ty si gazetare, shumë e mirë. Inshallah ki shnetën mas pojtë të një suksesin për mas. Më the diçka se më përimen boni për shtypje që the ti ndjek historie. Po. Qa po më thu diçka? Ti, qëre, unë e shka ceka ma herë se pa morë parasysh, në gjdo një lami dush me pas dhunti. Ti dhunti e kije që të ka e zoti si gazetore, po kije ki talentin shprejen. Din për shembull me ja vlerësue mundin, din me ja vlerësue punën e gjdo një vendi ku po shkon ti. Edhe kjo len për shtypje të madhe. Se ajo është këtë gazetari që e prezentën. Knjasia jem është që e prezentën ti. Si ti mund është me e fol këtë një mënyrë tjetër, është e paknashme për mua. Po ti jep shumë shembull edhe jep vullnet atij personi që shkon ja bën një realizim pa marrë parasysh çdo një dere, një bujk ose një pronari në vendet tona të Kosovës. E mund bëhet zemra mal që ka njerëz që ashtu si ti që ma vlerësojnë punën edhe Inshallah zoti ta falë shëndetin. Faleminderit shumë. Edhe ty inshallah ta jep zoti shpëtimin. Faleminderit. Edhe vlerësohesh hala më shumë. Faleminderit. Krenor me ty. Faleminderit edhe unë me ty. Edhe më i bukur. Edhe ky është e njëjta gati rast me qatë përpashmin që e pata, po ky është me vite ma i rritun edhe ma i madh. Është edhe ky i veçantë bëshijet dizajni tinej, bukuria e tinej, se ta shti që une përsi i du dikush i ka irë edhe i ka fobi, thët që shpi thët bukuria. Për mu këta ka një dizajn veçantë veç zoti që ja ka kryuë. Shumë gjithë kush i ka ato të vetat. Çdo një krijes që e ka folë zoti e ka bukurinë e vetë. Edhe unë ja vlerësoj çdo një krijes, ja vlerësoj bukurinë. Shka i kanë. Culen kështu në akcejnë me culmuar? Ja, këta janë këta janë gjerpna shumë turp, këta janë gjerpna shumë të bukur, janë të veçantë. Këta në përkrejt vende botnore i mojnë
nëpër shtëpia, për shembull, kush i ka pasion anej, po shkon është e mirë se edhe shumë për shembull artist ose këngëtar ose anej po bojnë, po më bën videoklipe, diçka më interesante me ta më anej edhe unë i moj, për shkak se nesër mas nesri kom bën shumë, me shumë këngëtare që janë në vendin tem, edhe kjo është kënaqësi, pse se edhe na unë çka më herët. Shakim vllona, mos më bëj shka bojnë këtë vendet botënore, mos më bëj edhe na. Ha? Edhe na duhet mi pas edhe gjarpnin, duhet mi pas edhe shumë sende të tjera, pse kur muj mi majt, është fjala. Se nëse s'dini edhe i maltretojnë diçka shumë e keqe. Po kur i mon bukush, çka ka të keqe? Hajt kallzom. Çka ka të keqe ky son? Për mua është gjithçka. Se Zoti e ka kriju edhe më ka vullnetin për më pas kët rrugtim tjetër me këtë krijesë. Alloni jemi kënaqur që e bëjnë këto në vendin tem. Në vendin tem. E bën edhe sinqerisht, nuk e di, unë s'kam fjalë. Shumë unë tash ti nuk po më të thonë shumë a shumë se e kuptuave ti se ti i ke po se puna eme u po dhe shitët. Qysh bën mund dje kur je kaq i kërkum, unë e di që ty në gjendje me të pagu njerëz, qindra mira, mos të nashta edhe miliona euro me të posë. Ngam tashti. Edhe një sen, po, ngam tashti, se tash du me cek edhe një diçka se këtu njerëz a di shonë problemi këtu të na. Nuk ka këtu të na, tashti është ardhë kua për me kuptu çdo njoni se kryaja kua mo e humanitetit gjithçka viç pa pare. Nuk ka mo. Pse s'ka mo? Viç du me cek se njerëz tash ta kuptojnë mirë, mos të bojnë për shembull më thonë kështu janë ai. Unë duhet marr këtu në Prishtinë. Duhet më shku këtu në Gjelan. Duhet me rrezikuar mas pari edhe jetën time, duhet me hup edhe kohën time. Edhe komunikacioni besa, edhe dënimi andaj. Për shembull tash unë e bëj tarifën për më ta jek ty një gjerpën të rrezikshëm për marr pikë tuj të detjes, unë po lokes diçka. Kom boll për vendin tim unë. Si thon pa parë. S'ka më pa parë. Pse se s'po më kërkush më? Unë s'po më me milion familjen time kes. Duhet gjithkush me në dorën zemër. Çfarë punë bëj unë, duhet më bëj pagesë. Ashtu as është. Unë i kam shumë njerëz që unë i falenderoj përzemërsisht, sidomos njërin e Sudit. Si më shkuja kom viperken. Zoti është për bleft, s'ja ceki shumën, po më ka jep një shumë se s'ja arrej desa të des. Ka jep bakshish. Po, edhe shumë familje kështu. Po kur shkoj të disa thonë ja kështu jashtë. Tash çfarë sa interesant çfarë logjike kanë disa njerëz. Për i Zotit hade se e kalli shpinë e nuk hin to pa e gjernin. Kur i thomë unë vi, po a më jep 100 euro për shembull, është në Peja, është në Prishtina, dika tjetër, po a më jep 100 euro se po vise, not ose andaj ne pelon punën, pelon sanat e mia kes. Bile sa mi ky shpenzime. Po, ja vallai shumë, ja le krejt. Tash domethën shpinë e kall e 100 euro pillimin. Çfarë logjike kanë, kuptuam ma? Pasha që ta sy shumë komëna, po unë s'kom qef mja u bo publika, din, se ta mund del një humor shumë i veçanta. Po unë në nërë, gjithë kush e ka për veti. Shumë njerëz diku më thonë që shtu, po mas më apet të duk më dytëru më marë mu si mu. Ako njerëz që i dujnë këtë farë pune, si kur te dhe t'jopin bakshishen ashta? Unë mja hu poplit tem, nuk ja hupi kur të tokë jem një njerëz për poplin. Më kanë përkra, ma sa kanë mujtë njëra të ndryshme. Edhe sot ku të më shojnë përkrajnë. Edhe sot ku të më shojnë, thojnë, hime pikave e kitë kryne. Qysh, valla ta pagun. Kush marrë më pagun për t'i kalzoma. Dikush ke që ty, nështë e kom afer për nuk ka që me kalzua emnin. Do më thonë, kur do t'hi e kom derën qilë. Pse e kom derën qilë? Sa ra pune që kom po kontributi për vendin tem. Jënë të kënaqen njerëz. Që, para më bon komente, një unë i tha sa të viju në Zvicre, e kom shprej një bakshish për ty. Ai tjetër atë vetën, ai tjetër atë vetën, Unë jem falenderues ndaj popullit tem. Populli jem ose populli janë përgjithësi shqiptarët janë human. Tana jetë janë konë dhe janë. Po për një pjesë na nuk duhet me e prish të mirën për një pjesë të vogël. Jo për jo nuk është për gjë. Për një koment sa bën dikush, të kesh ty nuk ta prish i moshi. Ai e prish veten. Po shka është më akesja që nuk është me Facebook të vetën, nëse me diçka të vetën me kuptu kush është që njeri, se nesër i shkoj që ati njeri në varë.
A e ka kupton? Dhe i thu pse Unë i kom më shku, pse më kjo ofendë? bashkë ati njëri që më ka bon që se sa i kom shku në barë, ka thonë, Do të ka komentu dikush negativisht? ka thonë kërkoj falje publikisht për dalë se kom besu si është qështu qësh anajne edhe kom bu ato anë. Po nosh bre të bojnë, s'ka gale si bojnë. Se unë e kërkuj nuk im ka ja që nëjtë drejten e vetë. Kërkuj si më ka ja shkeli, për shembull ato shka e bon, ose kërkuj si më ka ja më hoj punën e vetë. Ti bone më në ato tonën për shka dush. Unë nuk thomë si pse kështu pse ashtu. Ti këshyre, po sa po kesh bon mirë bre. Tash ja ka njësë për bojnë komente, pishojnë, s'pa foli kom pishojnë. Shumë edhe dëshmorë që e kemi, është turpi janë kjo. Është turpi janë. Unë menoj që është fatkeqësi në momentin që për shembull një familje si familja Ademi Asharit Na duhet me ju qu. Fiks duhet me ju përkull, Ha. është ta sakrificës. Se s'bën, duhet në momentin që ose Nën Tereza ose Gjergj Kastrioti, Skënderbeu. qëre figura të veçanta. Fiks, a din momentin Na që duhet shohin ata, gjitha figurat si kemi në vendin tonë. po, Pej Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, Nën Tereze, familjes Ademi Ashari, familjes Ngloxhan, Mjavllanit, familjes Ka- Haradinaj, po dhe Ngloxhan, Haradinaj, anaj po dalim edhe Karaqoke, çdo një pjesë cepit Kosovës. Na duhet me ju lu edhe me ju përkul për kontributin që e kanë jep që kemi këtë liri në vendin tonë. fiks. Se fal gjaku. Kush e din që është njeri? Se shqiptari u konë edhe ka me shqiptar. Me tradit edhe të gjitha të mirat që i ka pas në zemër të herët, na nuk duhet tash përsjene është lirue, më u prish shkrejt edhe mi hup të anë ato sana, tonat mundi, tonat deri në këtë pika, a që shdo asë është. E une tashti nuk po disha më thonë ma te përveç, jam shumë krenjar, pse se e bojmë këtë bised lirë në vendin, në lirinë e vendit tonë. Se s'kishim mujtë në këto sana kur, veç që kishim andru në ashti, po me realizu kur jë. Është cukur pula shondër pa agrën, përsa anë kur grunin në ashti. Ose dhelme ka pa rrushin, s'ka mujtë me orë, ka thonë, Allah ko ka i tharpë. Edhe në ashti kishim andru, po s'kishim mujtë. Po falë që ty në shkajceka ma herët, sa të kemë gjithë shka të bukur për në vendin tonë. Na duhet me konë të knoqën të ashti. Po jo me na interpia gjelozia. Marë s'ka lidhe që ki bot ti ma shumë. Ose je ma jafësione, se ta ka kriju i madhi zët. Na duhet më mbinë, sa i zot i ka caktu këtë sene. Dikush e ka më murin më të kjellë, po në më ndryshe. E ka një aftësi më ndryshe, e ka një zhvillim më ndryshe, një ka një mi më ndryshe. Ta shpresë se kom une, mja do është kjesin atina ju, se unë e kom përfitim pisa ti personi. Se nesër mi shku të dera, mi lyp t'i shka i me. Pse ka? Pa kesh kuptime. S'manol. Apo e jep një mesazh aty në njerëzve që shikojnë këtë video dhe mendojnë se krejt duhet mi kopë gjatë, Natashe, Ja, unë e jepi një mesazh, e kom jep të na herët edhe japet prap. Ku do të shohin? Dhe të kanë kujdes, kom e cek edhe një diçka shumë të veçantë për me kuptu njerëz shumë mirë. Se për si e bëjë unë këtë punë, unë e kom diçka më të veçantë. Është si dhunti që e falenderoj Zotin për këtë punë. Ku do të shohin, te bojnë pak një kujdes edhe mujnë më tërhek nëse ai nuk janë shon rrugën. Se më zbojnë për shembull më bollun ose pianizë andajnë pse se nashti qasaj ja shësherrin. Se mundet me ahi, po nuk mundet me domtu, nashti edhe ai mundet më kthy edhe me kafshu edhe me domtu edhe me myt krejt atë person. Kështu do t'ja bojnë tolerim tjetra. Thojnë bolla nuk ka rrezikshme. Është rrezikshme bolla. Sot për sot është e rrezikshme. Për shka është e rrezikshme? E shpjegoj mirë për me kuptu çdo një njeri. A kina i Sot- boll këto a jo? Sot për sot në çdo një familje ka brejtës. Viçë që të bën gënjeshtër, se brejtës ka. Brejtës do më thonë mimi, se dikur se kupton. Edhe për me largue, po qesin helma të ndryshëm. Për me largue se me dëmtue. Qesin lakuma, pasakna të ndryshëm anajne. Qaj mi, po shkon pehan qatë lakum. Edhe tërlohet. Ai për një 2 djetë, rren panik pate, rren në qatë pjesë i tërluj. Bolla shkon shumë edhe i konsumon ata. Se bolla ka atë kiselinën me një fjallë të qojë mërënda që nuk që e ka këtu në trupin e vetë, që edhe nëse e konsumon, nuk mundet me i shfaq kësaj në rrezik për me dëmtu, se kjo e përballon ato. Edhe tashti, a pas a konsumu qatë mikje,
Ta shpenzojmë që kjo është bolla. Që ta dham, që i ka që tu. A i ka ngullë në qatë mi me helem. Po nëse ty në qatë moment, për shembull, ose pak ma vonë, të ka fshën që e bollë. Do më thonë edhe ti e pas e një farloj helmimi. Në kam vdekje në është i prus, po mundet me shfaq rrezik. Mundet me shfaq rrezik. I thesha një personi mosë që shtu, edhe anajnë, tha ja kom qita anajnë e vërë ja nisi, pa kes kuptime. Edhe e ngacmoj pasha një zët, e kanë qurë në spital, ja kanë dojnë fëtëgjën dhe anajnë, pëse se i ka shfaq temperatura kësisane. Pëse se, kur e ka boj, e ka dzu, ka thonë po, se dhëm ti ka pas. Jo të pasër. Normal që aje ka kuptu, që ka vepru ma herë, se aje vete ka qitë helmin edhe vete ka pas të një dëmtimin. Kështu ju bëjnë apel gjithë të trunë edhe pibolle, mos t'i bojnë asgjon, se kryesën me e bojnë asgjon është shumë rrezik i madh. Kjo do me thonë, kur peqet gjuhën, a është gjuaja? Po, që kjo është gjuha tine, se kjo gjuha është... Jo, me gjuhë nuk bëkur gjo, vetëm me dham. Okej, me dham. Me dham, vetëm me dham helmi. Po, qaj vi perka, që patë mos e një perka, e pat, po edhe kjo i ka dham, se pa dham nuk mund të përkum se mua. Edhe gjerbri nëse tia dëmton dham, nuk kom bje tesma. Se ai me dham e konsumon. Qoftë edhe ushimin blej. Po se i ngull qështu, e ngre, edhe e tërhe këtu, i ngull poshtë. E ka qënë qëtë formë që, i ngull këta, e ngre kështu. Këta tjerti që të knajnej, e ngre kështu. Shkon të najet në të kundrën, e ka kupton. Edhe ty është i prejnë mrena. Nëse na ja dëmtojnë, kjo s'mundet me mbjetuar. Edhe kjo i ka dhënë, po nuk mujnë mi u po, si ka shumë të vëzhel. Që ku i ka rrethit, i ka edhe në mund poshtë edhe në mund tjetër. Që. Se s'po kom qef mja dëmtu. Zdi sa mundet me fokusu kamera. Që? Pesen mojen? Që? Do me thonë, Helmi Gjarpnit që ndrojnë në dhëm. Në dhëm. Jo në gjumë. Okej. Në dhëm është. Për ata që se din, do me thonë një gjarë për kut ka fshën, krejt Helmin Edhe kjo ka konsumua pardje, se shifet si e ka konsumimin këtu që. Edhe e kanë formën shumë të bukur. E ti shta me të pytun e ty diçka. A do të me i mbyt gjarpnat, ku të shesh në rrugë? Po qërë bre, se unë e përbëj apel shumë mos i mytni, pëse se është edhe gjenam i myt, edhe shka është ma kesja se që ti ku po mytet gjarë një shfaqet disa vjetë për mas, po tjetra. Bënë për menagjimin, kalaj, për shemë dhe shenë i bollë. Merë një diçka që mund është me e kapë me diçka dhe me largu një vend tjetër, ose në shajë rrugën edhe shkon në punë vetë, mëse dëmë ta. Pëse se është edhe imazh i keq se tash kishëm ku mbot diçka e poston dikona, e kupton? Edhe kjo postime shihen në përkrejt vende. Edhe nuk kom qefu në për shembull, më thonë shkisha po bojnë vendin në Kosovë është me një fjalë. Po të bojnë dëmtime në Kafsh, në Shpezë, Varanik, në të thane. Pa që ke irë që po vjen, apo i vjen jashtëqitje? Jashtëqitje zgjermi, pse se unë e kallxova më herët, se që tash e kam bën edhe këtu vendin. Jashtëqitja pse se ky i ka ato kiselinat shumë të forta dhe për atë arsye vjen. Irë apo vjen, domethënë diçka e kallt edhe E kuptova tash ti. E kuptova për çfarë arsye është. So, unë ju mësu tash me të sena... Edhe për neve që... Po, qëre, nuk mundet më kone e domshme, kjo, po na nuk e muj me përbalu, për shkak edhe na duket pak mana, se nuk është diçka që, po, se tash ti kuptu se kur e qënë mrena një pre... Ha, edhe, normal që e ka atë eren, me një fjale. I nderum, Gjarë pi u shqet me brejt. Po. Unë realisht i këm qaq fobi sa që nuk kam pas video një Gjarë për në të që pjallojmë pak në to, këti fulti, hajde. Apo më tregën, a e gëlltit kë krejt brejtësin, a që shkojnë, a kina i video që më nëshme nga për cilë? Jo, qësh është puna e Gjarënit. Ky tash për shembull, në vendën shumë vende tjera, matë moshën, i kanë mitë postafat. Tash mipje, thomë se me kuptu dikushi ose brejtës, i kapin ma të moshën edhe ja vitin dhe këta e kapin. Si të kap, ky nëse është që livrit, ky e gulfat, deri sa t'ja bën dëmtimin, për mos me livritaj, më ngordh me një fjale. Të një kthehet edhe e konsumon. E konsumon komplet qashtu. Po e konsumon mosën, shka mundet me konsumu. Tash ky, shembull, ta të rejeki një herë. Hajde marë, hajde ka. Që tash për shembull, për shesat vogël e ka kokën. Do më thonë, ta demonstroj, që sa që kjo pjesa jeme, që i kom 2 dur, është në gjenje që e konsumon një pre, të modhe. Edhe njëherë, do më thonë këtë Gjarpën që... Me qitë kokë ka që vogël, që sa është që kjo dura jeme, e konsumon prejnë. Pse e konsumon? Se kjo e ka elastik që.
ky e zmadhan, edhe shtin prej në mrema. Edhe zvoglon apet prap në atë nivelin. E tani mandej, a tretet në trupin e Toni, shkon ty e bo trupin që shpe e bon ton leqe, edhe ty e përcjell edhe qënë në qëtë mosën qëtu. Edhe në qëtë mosën i qëndrën këtine dikun një javë dit gati. Një javë dit i qëndrën? Po që ajo pjesë dhejsa të shpëndzon krejt. Dhejsa të shpëndzon. Toni, vjen procedura apet kur duhet se ty dush një javë dit orarës, në sa dit për shembull. E so për shembull ti çushi ushqen? Unë këta mrena tash verës për çdo javë. Për çdo javë? Po nuk ka nevojë po unë i ushqej për çdo javë. Për çdo javë për shkak ky më kon edhe më rrit pak më mirë dhe më e pas qëndrimin më të bukur. Për çdo javë i jepi për më konsumuar. Gjatë kohës dimnit që e kom bone, vetë kom dash me boni një hulumtim sa mundet me qëndru edhe kom pas kontakte me një ekspert evropian për gjarpi. E më ka qëndru 11 muj gati, pej kohës e më kur, 11 muj pa ongër, ton muj me thonë o genjeshtër, e kom më dëshmi ku më ka shkruaj sështë të mundshme edhe e kom pas apet gjallë. S'ka konsumu. Pse? Ka bo edhe i notë kohën e fundit nuk dojke ma. Tani e kom hapë gojnë edhe i kom epë si në formë ushqimi vetë, kapak edhe ka marrë vetën edhe hala sot e kom atë gjarpën edhe është gjigant gjarpën, jo se është, tash gjigant duhet me kuptu, kur të thonë gjigant, shka duhet më konaj. Po ato ja lejmë kohës e pëstojmë. Sot gjarpën a i kiti krejt, sot? Qëtash për momentin i kom 4. 4 gjarpën? Po, me viperkën së do bunë 4. Kom pas ma shumë, po ja kom eb dikujnej. A do me thonë ka dhe njerës tjerë si të që... Jo, ja kom eb dikujnej që e ka kërku dikush për me pështu një jetë, një personi. Edhe ja kom hazu se këta e preferojnë edhe shumë mjekët për anaj, për s'pëdu me hinat tem, që muj me pas anajne, edhe ja kom hazu për shkak e kom bo për hirë të ati personi që zoti me ja pështu shpirtin. Kam thonë si qaja ja ka nep shumë kushe edhe une e kom bën jetë edhe kom thonë që koki edhe ka marë. Edhe ai person është gjallë edhe unë i knoqëm se se ja kom bën një ndim, e kom pështu një jetë një personi. Sa problemi ka pas aja, ka pështu gjornja? Jo, ka pas një smuje të rëndë. E do me thonë... Gjarbë një shërën e smuje. Po njohet mënyrat të ndryshme për më shërua e smuje. Përmes gjarbë? Po, përmes gjarbë një smuje. Po të kuptuam, vis diçka. Nëse gjarbë nuk ka shërus, për shkon smuje të ndryshme të njerëzit, pse ja kanë gjitë në për çdo një barnator është kujt e gjarbë? Për shkak është kujt e gjarbë? Se gjarbë është numër 1 që përmban ato shka i ushqen trupin e njerëzit për me pas suksesin. Ose eliminon një smuje keqe ta quajmë ne. Unë nuk po du me i kam medicinë se s'm takon mua, po e di shka mundet me shëruar shumë trup njerëzit një gjarbë. E dinat atje. Inderume, këmë një pyetje të për gjarbë, na edhe mandej shkojmë edhe te pjesa tjetër, dishta me të pyet në momentin që dikush pickohet prej gjarbë. Po. Çka do të më bë në ato momente? Mos më bë, ma para është mos më bë panik. A ke po një video të një turiste të huj që u ka fshu domethënë prej një gjarbë prej në Shqipëri, në Alpet shqiptare edhe nuk bëni hiç panik. Aja është... Edhe ke një shambull i mirë për aja është sendi më i miri që ti mundesh me mbjetuar. S'bën panik. E demonstrojnë këtë mënyrë. Jem ty gravetuars. Tash, nëse jepim qështu që, motori punën më shpejt. Nëse i bojmë panik vetit, gjoki që e kemë në për trup tanin, qarkullon edhe shkon më shpejt, helmi ku do të ka unë për komët e dikon, edhe shkon të motorit të zemra. Edhe do më thonë, aty vjen një lëndim, mund të quajmë edhe vdekje prus. Nëse s'bojmë panik, lypim ndimen, nëse s'mujmë vetë, lypim një ndim, edhe shkojmë sa ma parë kusht ma afër, për me ta epa ta ndimen mjekt ose pa më parasysh dikush tjetër. Po mbi gjitha është panik mos më bën. Edhe nëse për shembull je me dikën, çu shkon kjo? Normal, jo, nuk bën me thith kur qysh që ajo ato janë gënjeshta që kanë thonë ti ka humbur këtu për shembull. Çtu? Ti e lidh çtu? Ma knajnej. Jo, ka humbur këtu e lidh këtu.
Se do e lidhën bëllë prapë. Ka unë që tu, e lidhë që tu. E lidhë për mësë me e lonë më dëbërtu e më shku helmi për shemull, po e lypë një ma, ta dhe të një mëne, aje dhe gjithë shka është okej. Po me FIFA se si nuk Jo përse ti e ka thith helmin. Thuajnë e pe thith e pe qëtë, jo mënë ti nuk je ka qëtë, se që helm ty po kontaktën në gjuhën tonë dhe aje normalisht është përndat në trupin tonë. Së mënë kush sësi. Ata njerës të bojnë, po të një dikur ka pasoj aji përsa. Kështu në ju thonë që tu shka e thash. Sa në më i mirë. Vazhdojmë atë pjesë të tjera edhe apo ma jep edhe një mesazh të fundit a e ki na i gjarpën që ki qef nështë me post në koleksionin tënë, po që... Edhe një kom pas qef edhe ma pru në kush në herë vërat, unë e falenderoj s'ma pru një apet në ashtë me kohën do t'a kom, se se di një nuk duhet më thonë, nuk e kom se e ki një se mërsesi, pa dyshim e ki, kur e ki pasionin edhe vullnetin e mirë në drejtim. Se drejtimi, pasioni, mendimi i mirë bjen suksese. Edhe kur me pas, s'kisha dati të gjë. Vi që ta me pas, kur një më tjetër. Pse se e kisha majt më shumë knajsi. A i asoj rruga jo, a kon Kosovë kur bra? S'po thom, tash të pjallojmë kohës, unë po thom, janë Kosovë nuk ka. Nuk ka. Ja, e pjallojmë kohës. Nash të ma bjen e kur dhërat, s'dijet, sukra tjetër që më kanë pru dhërat, edhe këto kom dhërat. Pe fonca që më jekin i kom dhërata. Po edhe këta e në të mje, që. Falë zotit, ha. Hysni, so plumba i ki, do me thonë po shije që ka shumë shpes, do paske gjithë shka, paske palloj, paske pak pula, paske pak gjithë shka, apo më prezentojnë me këtë Këtu kom shumë, e vërtetën se kom edhe pluma, pula, palloj, shota, kom edhe shumë qka tjetër, po pluma zakonisht ku mojt të najerë shumë edhe i kom pasion plumat. Mas shumë ti. Se pi fillimit si thmi i vogël, tash për dalë atje në fillim kur e pata cek në moshën 5 vjeqare, mas parja kom njës me 2. Në shumë vende i thojnë dikush kumria, dikush i thët guguj sufa, dikush një atë ndryshme i thirin, jenë ato që jenë tegrat natyres, edhe na kur dëshim u shpërngull pe ish fshatit që tash shqipon, tash e ka emrin Javllanicës, dëshim më dalë për atyte edhe kishin qelë me një farë po jate kështu të modhe ose po zlomi edhe jetëshin ata aty duku mu prishaja. Edhe mu lemshin e i ko morë që ta me veti. Edhe i ko morë shqy si thmi. Pe që atyne e ko morë që të rrugtim. Po pa ta eb zoti as rrugtimi nuk ish ardhë. Saj ma përpara më ka fali ma dhe zëtet edhe të një rrugtimi për mas. Edhe të një pi aty nuk jëm daja, kom njës edhe me pluma, jem konë edhe në shtetin Zvicran, edhe atje i kom pas, jem konë i registru edhe në klubin që e falemderoj shtetin Zvicran me këta pluma garus. Se këta e në pluma garus jenë postjerë, që bojnë në përkrejt botë, bojnë gara me ta, jenë një ratë shumë e mirë, ratësën, tash e kom përzi pak se unë e kom pasë ratësën quhet Jansen ratës, është shumë ratës e bukër e tyne, edhe këtë ratësën tjetër që kom është kremosmat e Gjakovës, është edhe kjo ratës, është shumë e veçantë edhe e mirë. Për vendin këtu, rrëthinin, kom edhe ratësa shumë tjera, po i kom në për pjesë tjera, se kom edhe ratësa që ta në përshëndë për shumë vende arabe dhe shumë vende të tjera, po do më thonë është një numër shumë i madhë, gati 1000 copa të lume. Po falë zotit që përshien jenë si molla. Pse se çdo një sen është në të nivelin që shduhet qëri. Tash sa i fokuson kamera në jenë shumë bukur, që unë himrena dhe marrë një plumë për me e kalëzu mangat kësej ratëse për shembull, që e cekam garus. Se këta duhet me i njoft, se pa i njoft nuk ban. Që kjo është shumë një plumë i mirë, është thirrët plumë postjerë. Zakonisht këty ju këshyret në disa pjesë trupit, zakonisht ju këshyren edhe syt. Do më thonë, kjo e ka një sy të veçantë. Jesë që është tash për shembull që thuhet se du me prezentu, po ka një sy shumë të veçantë.
e ka një pamje shumë të bukur edhe ka një formë shumë fenomenale për gjithçka. Me të pyetën e plumb postier. Po. Pse plumb postier? Plumb postier për shkak se në kohën e luftës i kanë enë postën, për shembull me këta edhe ju ka met, emni plumba postier. Si Hysneni plumb me ditë ku me çu mesazhin. Po, a di çu ka çu mesazhin? Që tash unë e shpjegoj shumë mirë. Tash për shembull ushtria kur kanë shkuë tash ta quajmë një fjalë këtu është vend qëndrimi i ushtrisë. Edhe kanë marrë një aksion më shku me luftu me një vend tjetër. Por me e lajmëru për shembull shtabin këtu që e kryjmë ose arritëm ose bom diçka ose morëm një aksion edhe e kryjmë me sukses ose diçka tjetër, i kanë pas plumbat me veti. Edhe për mi kallxu tash ti konsa, ata s'kan mujt më u kthyë, se s'kan pas më shka më u as larg edhe ja kanë shkruar dhe ja kanë vendosur nëpër kom ose dikon, edhe kur u kthy, se çtu zakonisht ja kanë shnije letrën, edhe ai kur u kthy e kanë marrë o hinat vendin edhe e kanë lexuar se çka kanë realizuar ushtria që në shkuën atje. Domethënë, kjo është historia e plumbit. Kështu ka ndodhur, edhe i ka met emri plumbat postier. Tashti merren me gara nëpër krejt vendet e botës, edhe i mojnë, edhe në Kosovë kem shumë, kem shumë, edhe kem shumë raca të mira. Krejt maraklitë e Kosovës e kanë shumë raca të mira të kësaj race plumbat. Bojnë gara, është klubi për shembull, bojnë gara nëpër shumë vende anë, edhe shka është ma mira që e thash ma herët, shqyqyrë zotë Kosovës si vend i vogël, po sanë valla besoj që i ka shumë të mirë në vendin e vetë. Sa i bukur, edhe po më pëlqen shumë se këtu ka shumë i bukur. Edhe kanë majmerinë e duar, edhe tanat mirë, edhe forma, po i kanë grunin, e kanë kalamoj pi thomë ose misër, se tash unë po duhet me folin dy gjuhë se kuptojnë shumica edhe pe folin edhe këne edhe me. Edhe këta e në plumbat mirë, edhe këtu hi e marrë një dhe ta kallëzoj tani shka vlerësohet në këtë plumb. Se kjo racë Gjakovës, po të kallëzoj shka vlerësohet. Që tash për shembull, e mora që të plumb. Tash edhe të kallëzoj për këta. Që kjo është themen, është racë që e ka plumov tonë, plumov Gjakovës, kërmus më Gjakovës, edhe kjo është ma veçantë, po është super e veçantë. Pse është super e veçantë? Vlerësuan për shembull që kjo pjetha, që e konë qëtu, se e kom edhe një original, edhe dy i kom, original që kjo. Edhe plus qëtu, pse si ka qëta shkrima si në gjyrë, i thojmë arët ashti, në Koqrend, e ka një vlerë shumë të veçantë. Plus tjetra, e ka formën e bukur të kresë, e ka qepin e mirë, e ka qafën e mirë, e ka një pikë të kuqe, kënajnë që shumë të veçantë, i ndësanë shka vlerësohen në këtë plumë edhe e qëtë këtë plumë më konë ma të veçantë, për shembull si plumë atjerë. E kjo ka vlerën e vetë si racë, që e ceka, ta shikom edhe motrat e senej, edhe ka mëse çështë tikteni, të bëjmë edhe një si, mëse në shaj, jasë, s'ka komë shku. Sa apet hinë vend vetin, son shumë i mirë, që tash ka zëjmojë ti qështu që tash ti, i shijet se duhet me pas synin e zi, ose mundet me pas synin e bardh, duhet me pas qitë rrethen, e përshe, në qitë në gjyrë, jo me pas të kuq, se me pas të kuq i bi notat pak, e ka udon, duhet më shku krejt në bazë shkalypet, kom duhet me pas të mira, mos më pas për shembull se i kanë do me puple, unë ozat i ka të mija që ja kom vendosur në kënaj edhe jam nejnej. Do më thonë, krejt shka vlerësohet në to, është mas shumë ti që kje sanja, edhe herë na e këthejmë ka kamera, edhe që të pi, hajtë qëtë. O sa i mirë. Që e vlerësojmë edhe njerë, e na qujmë këto topalejk, do më thonë topalejk, në Gjakovë i thojmë për shkak që sajnej. Okej. Që sajnej. Shumë i veçantë, shumë i bukur. Po, që kjo është e veçantë se i ka qëtu. Qëtu ja zbukurojnë sen. Po e bojnë, po sikur kjo i kam edhe 3 copa. Po shes unë shes po kuptova unë tash me pashit nuk i kisha tonë këta. Nuk shes sikur shesin tjerë se ja shes dikuj që ka marrë. Unë shumë blej në për shumë vende edhe i marr edhe këtu tani vendosen për krejt jetën nuk shiten më. I shon në për shembull në për duar njerëzve e blej po nuk shitet më. Tash musha me nxerr edhe një më ta kallxua, gjinis mashkullore ta kallxoj edhe një.
Tash rolin atë, do më thonë që se ratë o fjole. Që tash? Ja kina hargju baterin, dhanin, jo baterin. Që tash këtë tjetër? Kjo është moshkull. Po? Kjo është tash i ka bon do vjetë, adin, do më thonë i ka bon do vjetë, se tash mosha bot veten. Po jo që është, edhe kom këtu, po konë maj veçanti, sa i përket që sa e ratë, besoj që edhe në shumë vene, parath që i kemë që s'ka, me ta. Do më thonë, pasazh tina i kom bëllë. Pasazh, ke edhe qaja që e kalzova ma heret, edhe kom shumë qka, pse se të ky shifet. Ka qepi, koka, syni, trupi sa është, koma sa që më konë pull, edhe gjithçka është e veçanta të ky plumë. Edhe ky thirret qavdan. Do më thonë se çdo një plumë, shka kom që ka emrin e vetë. Edhe është, do më thonë, Mimi e kusur pluma e kam emrin e vetë. çdo një krijes, unë po të kallëzoj me emna. Me emna, krejt e emnat edhe nuk janë rrej. Po, e tash, po shivet, sendi mirë shivet, si plumi, si gjithçkafi, majmeria, sanat, gjithçka është e bukur. Unë po du prap me orët e te dhe me të vizitua dhe me na i tregu nashta herën tjetër edhe sanet e tjera halo ma unike që i ki. Për mu ka shumë derë edhe knaci me taku, edhe faleminderit që s'na thej ju, se do më thonë sot lajmërova me zhvillu intervistën edhe më the veç që të një edhe më pëlqen mënyra që shqipën intervistat, po të thëmë po, se i kum long këtu pare. Faleminderit edhe për juve, respekt edhe për ty, edhe për kitë ndërunin që është me ty, unë e ceka edhe në fillim edhe të cek edhe prap, unë normal që i një gazetar njojnë tonë anajnë edhe din se unë nuk jem koni një që akun këty shpinën kur as gazetarve as kërkujnë, jem koni gatshëm për gjithë shka për tanat anajnë. Po, bëzë që asaj që ceka ma heret edhe anajnë është gënimi pak anajnë edhe e mboni më smundni pak mirë edhe e ndërpreva këto gjona, po unë apet jem qaj person që do të dalë ndim për shumë sene, po edhe populli duhet më përkrasë, duhet edhe ata më mnimu mu, se edhe unë nuk po mëjtash për shumë milion familjen tem ose vetën keq, se krejt këtu sene tash, e po sa ka më në kapacitet, milionën e vishën mshirën e Zotit edhe mi kry punën e dikuj tjetër. Duhet me nund gjithë kush dorën zemër. Kur unë e rrezikoj jetën teme, për ty, nuk dorën zemër, përse nuk gjonë kur gjonë, përse e më shpërblen diçka dhe ti mua. Edhe ja vlen. Që e shku në ashta viperen me alargu Ngëm tash ti. Ngëm tash sa ka, tash peceki për me kuptu çdo njoni, sa ka rëndësi. Ma rëndësi, edhe ma vlerë ka një qenerësha një antari familjes. Cila është rëndësia ma madhe? Antari familjes. Edhe unë jem shkue, edhe ja kom hek edhe kom pështu se, nashti kur se kish, po nesër mas një kish ndodhë kjo, se në borë. Ata vetë kanë tregu që kanë lujtë fëmija që aty. Edhe e kishin kamerën, ata në kamerë që e kanë fotografue. Po ata kanë menduar që është që i gjarpën tjetër nuk është ky. Po unë për fat do është i Zoti edhe kesh i lumtë dhe gnoqin që e tërheka këto, që ja heka rrezikin bidere. Edhe unë shkonsh ma mje edhe kur e tërheki, ju spigoj ose ju sugjeroj çdo kujnej shka veprën për mos me pas rrezik mo. Që kjo është edhe ma bukur. Bravo të qoftë ty edhe shumë respekt edhe nder për ty. Faleminderit. Inshallah të nesër pas nesër, ose jo nesër pas nesër, po që sot, del edhe shteti ndihmë dhe t'jep ndoshta ma shumë mundësi edhe ma shumë hapësirë për me zhvillu këtë punë që e bën, se ti i kërkum krejt botën. Shumë faleminderit për këtë thonje, shumë faleminderit jem mirënjohës. Si ndaj te edhe shumë tjerëve. Respekt për ty. Edhe jem krenor me popullin tem përgjithësi. E na bashkë me Ujë Kutramb ju përshëndesëm edhe shihem. Respekte për gjithë.